33 vjeçaria me iniciale J A nga Tetova ka denoncuar se të dielën broma rreth orës 22 duke u kthyer në shtëpinë e saj është kidnapuar nga ishburi i saj 31 vjeçari me iniciale S A, me të cilin kanë qenë të ndarë në proces gjyqësor. Sipas policisë, burri e ka marrë në veturën e tij Golf dhe sipas rrëfimeve të J A e ka maltretuar fizikisht duke e goditur në kokë dhe trup. Me që rast është drejtuar në dy fshatra të afërm të Tetovës, ku edhe e ka mëlltretuar edhe mëtej. Pas janë këthyre në Tetov, ishburi i ka propozuar që të qetsohen dhe sërish bashkë të jetojnë, por ajo ka muhuar dhe është larguar për në shtëpi. Më pas ajo rastin e ka denoncuar në polici, ku punohet me prokurorin publik dhe do të ketë edhe padi penale, njofton policia e Tetovës. Të dielën pas dite në qytetin e Gostivarit është regjistruar aksident trafiku ku kanë marrë pjesë tre vetura, edhe atë një veturë tipit Golf me targa të Gostivarit e drejtuar nga 59 vjeçari me iniciale MM Ford Focus, po ashtu me targa të Gostivarit e drejtuar nga 22 vjeçari me iniciale ZS dhe Alfa Romeo me targa të Italisë e drejtuar nga 43 vjeçari me iniciale GM nga fshati Raven. Në këtë aksident dy udhëtar, njëri në Golf dhe tjetri në Alfa Romeo, kanë marrë lëndime trupore dhe me ndihmën e shpejtë janë dërguar në spitalin e Gostivarit, ku pas marrjes së ndihmës janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe po punohet në zbardhjen e plotë të rastit, ndërsa dëmi është vlerësuar rreth 159.000 denar.